Zoti Bozo, ju si e shihni largimin e shqiptarve, pagat, mundësit që ata kanë këtu dhe ajs dhe gjithë mekanizma që po ndjek qeveria, vullneti saj? Jam shumë dakord me zotin Bushatin. Për mua edhe më fal, qeveria akoma se ka pranuar dhe ky është i problemi i madh. Qeveria në radh parë duhet ta pranojë këtë, siç po e pranoj unë, nëse ndjek këtë logjik, qeveria duhet ta pranojë këtë. Demografia është problemi kryesor i Shqipërisë. Domthonë, qeveria akoma nuk është zgjuar në këtë realitet, edhe këtu po e them vetë para se ta thotë zoti Boz, do më falë na. Po. Po zoti Boz. Jo, jo, isha duke thënë që jam dakord me zotin Bushati. Jam personalisht shumë dakord kur mendoj që sfida afat shkurtër, afat mesme dhe afat gjatë, jo vetëm e ekonomisë shqiptare, sepse luftrat vinë dhe ikin dhe tensionet edhe mund të qetësohen. Është pikërisht kjo që është duke i ndodhur me një ritëm të përshpejtuar tashmë hemorragjia e popullatës. Nga viti 2013 deri nga viti 2014 deri më sot janë 744.000 shqiptarë të cilët janë larguar nga Shqipëria. Dhe këtu nuk bëhet fjalë më vetëm për ata të cilët janë në pamundësi për shumë arsye për të jetuar në kushte normale. Trendi veçanërisht i 5 apo 6 viteve të fundit është shumë shqetësues. Bëhet fjalë për ata që edhe pse gjendjen ekonomike e kanë të mirë për të përballuar me shumë sukses sfidat e ekonomisë shqiptare, përsi kanë zgjedhur tikun. Dhe këtu i referohen dhe një sondazhi të bërë nga agjencia specializuar gjermane në të gjithë emigrantët e Ballkanit Perëndimor që shkonin dhe kërkonin azil ose punësim në Gjermani. Arsyeja kryesore nuk ishte paga, paga ishte e dytë, arsyeja kryesore ishte cilësia e shërbimeve. Pra, aksesi në sistemin shëndetësor dhe cilësia e këtij shërbimi, aksesi në sistemin arsimor, cilësia e këtij shërbimi, paga vjen e treta si një element patjetër shumë i rëndësishëm. Tani, problematika këtu është Shqipëria ka hyrë në fazën e parë të krizës në mendimin tim personal. Faza e parë krizës ka të bëjë me faktin që edhe pse nuk kemi rritje të produktivitetit të punës, në fakt Shqipëria edhe sipas një studimi përpara 2 apo 3 javësh të Bankës Botërore, në mos gaboj, ishte vendi me kosto më të ulët të punës. Kosto e punës me produktiviteti nuk janë njëta gjë, por janë shumë fort të koreluara, pra të lidhura në funksion me njëra tjetrën. 3.1 euro në orë ishte kosto e orës punës për Shqipërinë, në një kohë që në vend të dytë më njëherë pas Shqipërisë, vend të dytë nga fundi klas, vinte Serbia dhe Bosnia Hercegovina me gati 2 fishin. Pra, dhe produktiviteti është pothuajse në këto terma. Pra, tani ne jemi në çastin kur edhe pse produktiviteti i punës nuk është rritur, pagat sot në Shqipëri për shkak të mungesës fuqisë punëtore janë në rritje. Ky është api i parë i krizës. Po të pyesin gjithandej, ju të shikoni që nuk ka persona për punë dhe edhe pse janë detyruar pronarët të rrisin pagën, pra është e pamundur për tjetër, sepse ikja është kaq masive sa që është e pamundur. Tani çfarë ndodh? Ndodh që këta që po ikin tani nuk janë pjesa më e pashkolluar e shoqërisë. Ata kanë pasur mundësi të ikin vitet e tëra sepse kanë pas pamundur të jetojnë këtu. Këta që ikin tani janë pikërisht pjesa më e kualifikuar e punës së shoqërisë, profesionet e lira, zanatçinë të tjerë të tjerë, të cilët praktikisht janë ata që janë burimi kryesor për rritjen e produktivitetit. Ne shumë shpejt, brenda një apo dy vitesh, do hyjmë në fazën e dytë të krizës, që është më e vështira, të cilët ne nuk do të kemi, do të na bjerë fuqia blerëse për shkak të ikjes popullatës, do na bjerë fuqia blerëse për shkak të uljes së produktivitetit. Dhe çfarë kosto do të ketë kjo? Pra, jemi duke u futur në kjo është një kosto e jashtëzakonshme për në radhë të parë shoqërinë shqiptare dhe për ekonominë shqiptare. Dhe vërtet jam dakord me çfarë thotë zoti Pushati që nëse duhet të ketë një debat tutje politizimi. Tutje politizimi. Do unë po dalë tashmë nga llogoria ime dhe nuk po flas si antar i Partisë Demokratike, po flas si eno që rritet edhe fëmijët e mi dua ti rris në këtë vend. Duhet një debat shumë i ndershëm me çfarë po ndodh me vendin. Është e vërtet edhe argumenti që e përvini që ne në paga nuk mund të bëhemi më atraktiv se Gjermania. Por ama ne kemi elemente të tjerë për ta bërë këtë gjë dhe ka eksperjenca të vendeve, le të themi Irlanda që duhet të studuar se si me programe të caktuara arriti të mbante pjesën më të kultivuar dhe ta rifuste. Sot po largohen prapë nga Irlanda, ka filluar në Irland po largohen.